Rastina e verës shton rastet e helmimeve nga zvaranikët, insektet dhe ushqimet. Në periudhën që është shorkorik në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, 10 persona janë paraqitur të kafshuar nga gjarpri, 3 nga merimanga vijusha e zezë, e të tjerë nga shumë këmbëshat apo bletët. Mjekët bëjnë thirrje që në momentet e para të kafshimeve të tilla, të mos ndërhyet në plag. Nga një herë ne hasim ca teknika paraspitalore nga vet pacientët. Shumë raste janë që tentojnë të manipulojnë të bëjnë një incizion të vogël, tentojnë të bëjnë thithje të ekstratit ose ke infiltrimit rreth për qark. Ka raste që kanë tentuar të vendosin dhe zhgut, pra disa centimetra më lart vendit të kafshimit, që të gjitha këto nuk kanë vlera terapeutike. Vlerë terapeutike ka në momentin më të parë t'i afrojnë qendrës shëndetësore. Fatmirësisht, rastet e tilla nuk kanë rezultuar me vdekje. Përveç helmimeve biologjike, ato ushqimore po ashtu janë në rritje. Ushqimet që gatuan të konsumohen brenda vaftit që është, pra jo të mbahen ose mirë të mbahen në zinxhirin frigorifik sipas disa masave standarde që janë. Janë pra qitë raste me gastroenterite, pra ka pas raste me nauze, të vjella, dobësi trupore, edhe me ethe. Mjekët këshillojnë që gjatë këtyre ditëve me temperatura të larta, të kemi kujdes të shtuar për higjienën, në mënyrë që ushqimet të mos ekspozohen nga insektet.